Teatri Migjeni qeli dyert për shfaqjen teatrore Vrasje në Vjesht, me regji nga Stefan Çapaliku. Drama është një vepër e bazuar mbi romanin Njeriu i netëve të Vjeshtës, e autorit Gjergj Vlashi. Shfaqja përfshiu një kast të talentuar aktorësh, Mehmet Xhelilin, Rafael Hoxhaj dhe Joana Karaj. Kjo është një produksion i Teatrit Kombëtar Eksperimental Kujtim Spahivogli, premiera e cilit ka qenë në muajin mars të këtij viti. Dhe mbas një sër shfaqjes të dhëna në Tiranë, Shkodra është qyteti i parë ku shfaqja po lviz. Mandena do ketë një tur të vetin që do zhvilloj brenda dhe jashtë Shqipërisë. Është fjala për një roman shumë interesant dhe më tepër se sa interesant të autorit Gjergj Vlashi, i cili e ka botuar në vitin 1996. Dramatizimi është realizuar prej meje dhe regjia gjithashtu. Aktorët janë Mehmet Xhelili, Rafael Hoxha dhe Joana Karaj. Skenograf është mjeshtri Sadik Spahia, kena kompozitor Rafael Marinajn dhe plot artistë tjerë të cilët kanë qenë të angazhuar me këtë shfaqje. Tashti spektatori e ka mbush sallën, shpresojmë që dhe nesër të jetë po kaq entuziast. Faleminderit. Realizimi skenik i dramës u mbështet nga Teatri Kombëtar Eksperimental Kujtim Spahivogli. Shfaqja do të vijojë rrugtimin edhe në qytete të tjera të vendit.